Ata janë të pakët, por krimet i kryejnë në mënyrën më perfekte të mundshme. Qëllojnë nga largësi mbi 80 metra. Disa vrasje kanë ndodhur në Shqipëri të kryera në këtë formë. Në zhargonin e krimit organizuar, i quajnë gjujetës. Ne do t'i referohemi si qitës me pagesë. Kushton shumë një vrasje e kryer prej tyre. Në Shqipëri, vrasës profesionist mund quhen pa frikë, ata të cilët kryejnë ekzekutime me saktësi më shumë se në 80 metra. Kjo për Shqipërinë quhet saktësi e frikshme, edhe pse në botë të tillë kanë distanca 5 apo 7 herë më shumë. Autoritetet nuk shqetësohen fare nga ky fakt, ndërsa nuk ka asnjë evidencë për këtë çështje. Ndërsa vetë midis grupeve kriminale, se si do të sqarojmë më vonë, vetë antarët e dinë fare mirë se kush e ka saktësinë më të mirë. Sipas hetimeve të kryera në vitet e fundit, krimet e tilla kryen kryesisht nga distanca të shkurtra, që varojnë nga 70 deri në 80 metra, duke i bërë ato të vështira për tu identifikuar dhe hetuar. Por në një rast të vetëm, kemi një vrasje nga më shumë se 100 metra ajo e Kastriot Reçit në Rrëshen. Dhe një tentativë nga distanca më e lartë e kryer ndonjëherë në vend, që është dhe ajo për të eliminuar Ardian Çapjan, por që rezultoi pa sukses. Në këto distanca vrasësit përdorin armë të lehta dhe shumë të shpejta, që mund të arrin të godasin objektivin me saktësi të lartë, duke shmangur gjithashtu lënien e gjurmëve të dukshme. Ata shpesh veprojnë të shpejtë dhe pa lënë mundësi policët për hetime të thelluara. Faktori ky që ndihmon në fshehjen e krimeve është përdorimi i armëve që nuk lënë asnjë shenjë të dukshme dhe që janë të vështira për t'u ndjekur, si dhe ndihma e teknikave të sofistikuara për të fshirë çdo gjurmë. Në shumicën e rasteve, policia has vështirësi në zbardhjen e këtyre vrasjeve, për shkak të mungesës së provave. Hetuesit nuk mund sigurojnë as informacionin e vetëm nga vendjarja, ndërsa kriminalët janë specializuar për të vepruar me shpejtësi dhe pa u ekspozuar. Kamerat e kanë shumë të vështirë për t'u kapur. Mungesa e gjurmëve dhe distanca e shkurtër e goditjes i bën hetimet shumë të vështira dhe të ngadalta. Një tjetër problem është se këta vrasës profesionist zakonisht veprojnë me pagesë si pjesë e grupeve të organizuara, dhe ata mund të paguhen nga të gjithë. Ne do t'i referohemi si qitësat me pagesë, ndërsa brenda grupeve kriminale, në gjuhën dhe në zhargonin e tyre, ata quhen gjuajtës. Personi i cili mendohet që qëllon në shënjestrën më të largët në Shqipëri, quhet Dorian Duli. Por edhe ky fakt del nga disa përgjime të SPAK. Nuk është se është i vërtetuar. E gjithsesi, personi në fjalë është thjesht vetëm i akuzuar për përgatitje për të kryer një vrasje. Por gjithsesi, për të u paguan me shifra maramëndse mbi 100.000 euro çdo grup kriminal vrasësish në Shqipëri dhe askush nuk e mori përsipër. Por pse? Personi i cili konsiderohet si njeriu që mund godas në shenjë nga distancë më e largët në Shqipëri, të paktën ashtu siç vetë pjesëtarët e grupeve kriminale diskutojnë me njëri tjetrin, është Dorian Duli, i cili aktualisht është i shpallur në kërkim nga SPAK, në akuzën e sigurimit të kushteve për të kryer vrasje. Vetë brenda hetimeve të SPAK dhe komunikimeve që kanë vetë personazhet e krimit, e akuzojnë atë direkt për disa vrasje, por për arsye etike, derisa të provohen ato akuza, do t'i lëmë pa i analizuar. Tema mbetet personat në Shqipëri që ekzekutojnë nga një distancë largët dhe nuk kapen kurrë, dhe sipas të dhënave, personi në fjalë mund të arrijë goditje me efektivitet deri në 300 metra larg. Asnjë tjetër në Shqipëri
nuk është identifikuar as nga policia dhe as nga vet grupet kriminale se mund kryej ndonjë vrasje në distancë të tillë dhe kjo është më e lartë. Dorian Duli është një personazh i cili nuk ka një grup të vetin kriminal. Ai gjithmonë ka qenë një pjesëtar i cili për shkak të aftësive të veta personale dhe fizike ka shërbyer sipas pak për një numër të lartë personash. Por më së shumti është një njohje e ngushtë dhe miki i Ibrahim Lici. Pikërisht për këtë fakt evidentohet në dosjen e metamorfozës si personi që kërkoi me çdo kusht për t'u eliminuar nga pjesëtarët e familjes Bajr. I gjithë problemi tyre ka qenë thjesht fakti që ky personazh mund qëlloi nga një distancë e largët dhe kjo i shqetësonte. Në vitin 2014 ai arrestuohet i kërkuar për vrasjet mbetur në tentativë, mbajtje të lëndëve narkotike, vjedhje dhe armbajtje pa leje në Shqipëri. Arrestuohet pa shumë bujë në Shkodër, por arrin të dalë nga burg. Për policinë shqiptare deri në atko nuk kishte ndonjë dëdhën, ndërsa për të kishte një letër porosi nga Belgjika. Pothuajse të gjithë vrasësit me pagesë që operonin në Shqipëri në bumin e këtyre grupeve, që nga viti 2014 deri në vitin 2018 u shofruar shifra për 100.000 euro për ta ekzekutuar atë, por askush prej tyre nuk e ka marrë përsi për të kryer një porosi të tillë. Edhe Nureddin Dumani, i cili pretendohet të ketë ekzekutuar më shumë persona me pagesë në Shqipëri, nuk ka mundur dot ta kryej. Tani e gjithë pyetja ngrihet nëse Dumani kishte frikë ta kryente një gjë të tillë, pasi të gjithë i dinin aftësitë e tij fizike dhe një përdorim të armës, apo Dorian Duli është një personazh jo i lehtë për të gjendur në një situatë të tillë dhe të jetë prej gatshme për të goditur. Gjithsesi, e pse thuhet se qëllon nga një distancë e tillë në Shqipëri, asnjëherë nuk ka ndodhur një vrasje nga 300 metra. Të gjithë janë në distanca më të vogla. Derisa të provohet një tillë, do të analizojmë vrasjet e kryera nga distanca të largëta në Shqipëri dhe që asnjëra prej tyre nuk është kapur. Tema e emisionit në fakt nisi pas një vrasje të ndodhur në Tiranë në mënyrë të tillë. Mendohet që është një ndër krimet më perfekte për një arsye. Ende policia nuk mund të përcaktojë dot vendin nga ku mund të jetë qelluar. Në anën tjetër, viktima është një person jashtëzakonisht pa probleme. E shkuara e tij nuk i thot asgjë policisë për të gjetur një motiv sepse janë paguar kaq shumë para për ta kryer këtë ekzekutim. '13 nëntor 2024, mbrëmje vonë, e mërkurë. Eduard Areçi, një biznesmen i njohur dhe ndërtues në Tiranë dhe një ish oficer i shërbimit sekret shqiptar, vritet në një të shtënë të vetme në kokë. Ngjarja ndodhi rreth orës 23 poshtë pallatit të tij në rrugën përballë Fakultetit të Histori Filologjisë, një ndërtesë që ai vetë kishte ndërtuar. 52 vjeçari me origjinë nga Dibra mori një plumb fatal që e goditi në kokë dhe ndroi jetë në spitalin e traumës rreth orës 4 të mëngjesit të sejntës. Në momentin e goditjes, askush nuk e kuptoi se kishte të bënte me një ekzekutim perfekt. Mbase kjo do të jetë një nga vrasjet më të detajuara të kohëve të fundit. Një plan i jashtëzakonshëm për një njerëz që në fakt nuk është se mund të konsiderohet as i rrezikshëm. Përkundrazi, nuk kishte patur asnjëherë ndonjë konflikt që mund të mendoje të kishte të paktën një të tillë për ta ekzekutuar. Po ta analizojmë vrasësin, ai ende nuk dihet se nga çfarë distance ka qelluar, as vendodhjen ku ka qenë. Mund të ketë qenë në një balkon hoteli ose në ndonjë pallat afër. Aq perfekt është personi që e ka ekzekutuar sa ka patur një saktësi të tillë duke patur parasysh edhe natë. Ai ka përdorur dylbime rreze infra për të shquar viktimën në lëvizjet e tij, por për të përllogaritur çdo gjë. Mbrëmja e mërkurës ka qenë me erë të fortë dhe prandaj hetuesit e konsiderojnë atë një qitës perfekt. Grupi hetimor ka sekuestruar kamerat e sigurisë në bizneset pranë dhe ndërsa ka parë të gjithë personat që mund të kenë lëvizur aty, ende nuk është i sigurt se kush mund të jetë personi që ka kryer vrasjen. Mbase edhe mund të shfaqet i lirshëm në kamera dhe mund të pikaset për shkak edhe të errësirës që ishte në kohën e kryerjes së krimit. Mbase edhe mund të ketë lëvizur nga banesa ose nga objekti ku ka kryer krimin. Qitja është e sigurt që është kryer nga një lartësi, ndoshta nga një ndërtesë për rreth duke rritur dyshimet se një pushkë sniper me precizion të lartë mund të ketë qenë në përdorim. Pushka ende nuk dihet se çfarë modeli mund të jetë, përveç faktit që nuk është gjetur asnjë gëzhojë në vendjarje, çka i shton enigmën së këtij krimi dhe pamundësisë në zbulimin e saj. Në pamjet filmike të siguruara nga kamerat e sigurisë, duket qartë se Eduard Areçi ishte duke ecur dhe më pas ka rënë në tokë pas një tek të shtëneje. Zhurma
është regjistruar në kamera sigurie, por nuk ka pasur pamje të autorit që ka kryer krimin. Prandaj dyshohet se shëlluar nga një distancë madhe dhe mund të jetë larguar pas kryerjes së aktit duke mos lënë gjurmë. Paktën një largësi që i referohet sipas ekspertëve nga 50 deri në 100 mijë metra. Për sa i përket pistave të hetimit, hetuesit janë duke shqyrtuar mundësinë që vrasja të ketë lidhje me ndonjë konflikt të mundshëm, por deri tani asnjë provë konkrete. Reçi ka qenë në krye të një dege drejtorie të shish, por s'ka asnjë gjasë që kjo të ketë patur lidhje me krimin. Vrasja e tij u lidh me mundësinë e një konflikti pronësie, për cilin ai kishte bërë edhe kallëzim, por çështja ishte pushuar nga grupi hetimor dhe e rrëzoi poshtë edhe këtë fakt. Hetimi për këtë vrasje ka mistere dhe çdo gjë pritet të zbardhet nga kryerja e bisedave telefonike, por vrasësi ka zero mundësi për të gjetur, pas një krimi pothuajse perfekt. Themi pothuajse sepse të gjithë specialistët më të mirë në botë mendojnë se asnjëherë nuk ka një vrasje perfekte. Diku një ekzekutor gabon. Thjesht hetuesi nuk gjen dot nyjen për ta lidhur një fakt të tillë. Do t'i marrim vrasjet në mënyrë kronologjike, ato që janë kryer në distancë. E do të shkojmë në Vlorë, atje ku një pafaqshëm mbeti i vrarë. Edhe këtu policia nuk ka asnjë gjurmë të autorit, i cili e kreu qitjen nga 10 metra distancë. Mbase policia edhe në këtë rast nuk e ka një vendodhje të ekzekutorit. E mbi të gjitha, kjo dosje vazhdon të dergjet në kartotekën e Vlorës, edhe pse ka 10 informacione sekrete se kush mund ta ketë porositur. Por edhe në këtë çështje, asgjë. Ora 22 e mbrëmjes së 7 janarit 2024. Një ngjarje tragjike ndodh në qytetin e Vlorës. Gzim Sinomati, një 23 vjeçar, ekzekutohet për vdekje me një të shtënë në kokë, sapo del në balkonin e apartamentit në katin e tretë të një pallati në lagjen Hajro Çakëri. Viktima po pinte cigare kur u qelluan nga një snajper, por identiteti i autorit dhe distanca e goditjes ende mbeten të paditura. Edhe distanca nuk u mat dot nga policia. Ajo mendohet të jetë në kufirin nga 50 deri në 80 metra. Policia nisë hetimet dhe është duke shqyrtuar disa pista të mundshme, duke përfshirë një akmarrje lidhur me ngjarjet e kaluara. Ndërsa për shkrimin e ngjarjes tërheq menjëherë media në tërësi për mundësinë e një akmarrjeje, hetimet fillestare sugjeronin një mundësi tjetër, krijimi lidhur me xhaxhajin e viktimës, i cili më parë kishte patur probleme me ligjin, për shkak se edhe Sokol Sinomati kishte qenë herë tjetër shënjestër e atentatit kur ju vendos një lëndë eksplozive në makinë, por kjo tentativë nuk shkaktoi viktimë. Ky informacion ka nxjerr dyshime se vrasja e Gzimit mund të ketë qenë një ngatrrës, duke patur parasysh se në momentin e ngjarjes xhaxhaji i tij ndodhej brenda apartamentit, shumë afër viktimës. Në pamje të parë gjithçka mund dukej si një akmarrje për një ngjarje të kaluar, por hetuesit filluan të mendonin se mund të kishte patur lidhje edhe më të thellë, se vrasja mund të ketë qenë një ekzekutim i porositur. Burimet e saj, inteligjenca policore thoshte se krimi ishte lidhur me një tjetër episod kriminal më të madh, një trafik droge me vlerë të konsiderueshme që dyshohet të kishte ndodhur në Belgjikë. Një dokument sekret i zbuluar nga policia fliste për një pagesë prej 500 mijë eurosh, që duhet të ishte paguar si dëmshpërblim për humbjen e një ngarkese droge. Ky informacion mund të kishte lidhje me një rivalitet të hershëm mes bandave në Vlorë, dhe ky mund të ishte një motiv i mundshëm për vrasjen. Gjithsesi, një gjë është e sigurt: Gzim Sinomati nuk kishte kurfar lidhje me gjithë historitë. Ai ishte i pafajshëm dhe ishte ngatruar nga snajperist. Policia nuk arriti dot të gjejë llojin e pushkës së përdorur në këtë vrasje. Vrasjet me pushkë janë të pakta në vend, dhe vrasjet në distancë po ashtu, por ato po bëhen gjithmonë më shumë një shqetësim në rritje. Përdorimi i një snajperi tregon se ky mund të ketë qenë një krim i porositur, që kërkonte një nivel të lartë precizioni dhe një ekzekutor të trajnuar. Hetuesit janë të bindur se ekzekutori nuk ishte nga Vlora, sepse askush që operon në krimin e organizuar aty nuk ka ndonjë aftësi ekzekutimi të tillë. Policia hapi hetim dhe kontrolloi të gjitha kamerat e sigurisë në zonën e ngjarjes për të gjetur ndonjë informacion që mund të çonte në identifikimin e tij. Por fatkeqësisht, kjo dosje vazhdon të dergjet si 10 vrasje të tjera në Vlorë në kartotekën e policisë. Vlora mban rekord për mosgjetjen e autorëve të krimit. Dikush mendoi se do të kryente një qitje në distancë nga afërsisht 400 metra.
goditja në fakt që mbetet të rekord në Shqipëri. Por që njeriu që qëlloi nuk e arriti objektivin. Ai kërkonte eliminimin e Ardian Çapjes. Qershor 2020 Elbasan. Kryeqitja me distancën më të largët e regjistruar ndonjëherë në vend, me qëllim ekzekutimin e një personi në Shqipëri. Ndodhi në Elbasan dhe shënjestra ishte Ardian Çap. Mendohet që u godit me një pushk me precizion të lartë rreth 400 metë. I njohur si kreu i familjes së njohur të Çapjave, një nga fiset më të fuqishme të Elbasanit, 55 vjeçari arriti të shpëtoi atentatit të tretë të mundshëm ndaj tij, që ndodhi kur ajo qelluan nga një snajper ushtarak në afërsitë të shtëpisë dhe hotelit Univers në pronësi të tij në hyrje të qytetit. Kjo ngjarje vjente pas një serie atentatesh të pasuksesshme ndaj Ardian Çapjes dhe pas shumë përpjekjeve të tjera që janë bërë për t'i marrë jetën, një fakt që e ka bërë atë një figurë që i ka shpëtuar fati të tmerrshëm të vrasjeve të planifikuara. Por megjithatë, në këtë atentat të dështuar janë ngritur disa dyshime dhe shumë pyetje mbi dinamikën e krimit dhe autorët që qëndrojnë pas tij. Atentati ndaj Ardian Çapjes ka shënuar një nivel tjetër të përdorimit të armëve të rënda. Një snajper ushtarak i përdorur në këtë tentativë vrasje tregon se autorët e atentatit kishin patur një plan të mirë organizuar dhe të fshehur, dhe ndoshta, siç tregojnë hetimet e para, ky mund të ketë qenë një atentat i paguar dhe i realizuar nga një skuadër e fuqishme e cila e dinte saktësisht ku dhe si do të godiste. Sipas burimeve të policisë, vrasësit kanë përdorur një armë luftarake të tipit snajper, të cilën e përdorën për të qelluar nga një distancë shumë e madhe, për të eliminuar Ardian Çapjen. Në këtë rast, të paktën policia e dinte me çfarë arme kishte të bënte dhe ajo u gjetë djegur së bashku me automjetin që shërbente për autorët e krimit. Arma sipas policisë mund të godiste deri në 2000 metra largësi dhe u gjetë shkrumbuar dhe pa gjurmë së bashku me këmbalecat e saj në makinën që përdorën autorët. Ardian Çapja fatmirësisht mori një plumë në shpatullën e majt, pranë zemrës, që është një vend shumë kritik për çdo person. Në momentin që ra në tokë pas goditjes, mori edhe një frakturë në kokë. Ai u dërgua në spitalin e Elbasanit dhe më pas transportohet me urgjencë në spitalin e traumës Tiranë. Autori i këtij krimi qelloi me shënjestër organin më jetik të njeriu. As në përgjimet e Sky dhe EncroChat nuk është gjetur se ku mund të jetë marrë me pagesë autori i këtij krimi. Kjo qitje në distancë është e pamundur të realizohet në Shqipëri. Ky mendohet se mund të ishte i juaj. Do të vim tani tek vrasja e cila është kryer nga distanca më e largët ndonjëherë në vend. Ka ndodhur në Rrëshen. E vrau Kastriot Reçin. Edhe këtu policia, edhe pse dyshoi për një person, një ish snajperist të forcave speciale në Shqipëri, sërish nuk ka ndonjë autor. Kjo është vrasja mbase më e kushtuar në para nga ata që e porositën. Janari viti 2020, qyteti Rrëshenit. Ekzekutohet Kastriot Reçi, një figurë e njohur në këtë qytet. Vrasja shënon distancën më të largët të njohur për një vrasje me snajper në vendin tonë, duke bërë këtë ngjarje një nga më misterioze dhe më të diskutuara. Vrasja, e cila ndodh rreth orës 11 të paradites, realizohet me një qitje të saktë nga një distancë shumë e madhe. Dhe megjithëse kanë kaluar tashmë më shumë se 4 vjet, autori i këtij ekzekutimi të ftohtë dhe të planifikuar ende nuk është identifikuar. Ky krim ngjalli jo vetëm shqetësim për mënyrën e kryerjes, por edhe për motivet e thella dhe lidhjet e vjetra të gjakmarrjes që mund të kenë qenë pas tij. Policia dhe ekspertët kriminalist në asnjë moment nuk gjetën detaje për ta zbardhur, edhe pse kishin dyshime për një person të mundshëm që më parë kishte shërbyer në forcat policore. Dyshimet në pjesën më të madhe ishin të paplota për prokurorinë dhe gjykatë. Ajo është gjithashtu edhe një nga vrasjet më të shtrenjta për tu hetuar në Shqipëri, ku janë shpenzuar shumë para për krimin dhe burime sa për çdo tjetër akt kriminal në vend. Por edhe pas gjithë kësaj mundësie, ka ende shumë mistere të pasgjidhura dhe autorët e vrasjes dyshojnë të mbeten të paidentifikuar. Distanca e goditjes disa 10 metra vuri në diskutim të gjithë se kush mund të ishte i aftë në vend për të kryer një qitje në distancë. Në momentin e ekzekutimit, Kastriot Reçi ndodhej në qendër të qytetit duke shëtitur. Ai e dinte që ishte një shënjestër e një jakmarrje, por askush nuk mund t'i afrojë atij për të kryer një atentat në afërsi për shkak edhe të aftësive të tia fizike. Ishte shumë e vështirë ta gjeje Reçin në befasi, ndaj dhe mënyra e vetme e mundshme ishte që ta ekzekutonin në distancë.
nëse flasim për ndonjë mundësi parandalimi të vrasjeve në vend, është pikërisht mosbardhja e vrasjes. Grupet e vrasësve në Shqipëri nuk janë nga ata qicit perfekt. E di pse? Sepse janë të pasigurt për mënyrën e tyre. Nuk është se Shqipëria shquhet për njerëz të cilët kanë precizion të lartë dhe përdorim të mirë të armëve. Thjesht, krijojnë grupe me 3 ose 4 persona, marrin Kalashnikov dhe qëllojnë nga 10 ose 15 metra. E arrinë objektivin. Fatkeqësisht po, sepse plumbat e qitura nga një Kalashnikov janë gjithmonë vdekjeprurës. Shpeshherë media i konsideron ata si profesionist. Në fakt, nuk është kështu. Sepse numri i të pafajshmëve që po ekzekutohet gabimisht është gjithmonë e më shumë në rritje në vendin tonë. Në Shqipëri, krimi organizuar ka evoluar në formë gjithnjë më të dhunshme dhe të sofistikuar, por grupet e vrasësve, edhe pse mendojnë se janë profesionist, janë thjesht persona të cilët kanë frikë të qëllojnë vetëm, grupohen gjithmonë më shumë se tre, kanë Kalashnikov dhe asnjë prej tyre nuk di asnjëherë se kush e krijoi krimin. Grupi kriminal i përbërë nga 4 ose 5 persona të cilët përdorin breshëri të armëve është një fenomen që po merr gjithnjë më shumë përmasa në vendin tonë. Grupet kriminale që përdorin Kalashnikovin janë shpesh të përbëra nga individë armatosur dhe të organizuar, të cilët kryejnë atentatet planifikuar dhe të dhunshëm. Çdo atentat ka si qëllim eliminimin e një individi të caktuar, shpesh nën pretekstin e akmarrjes ose përfitimit të parave nga vrasja me pagesë. Armët e përdorura si Kalashnikovët janë të njohura për aftësinë e tyre të lartë goditëse, me kapacitetin për të shkrepur me shpejtësi dhe për të lëshuar breshëri me qindra plumba, të cilat janë të vështira për t'u shmangur. Në një skenar të zakonshëm, një grup prej 4 ose 5 personash të gjithë armatosur dhe me Kalashnikov ndodhen pranë objektivit të tyre duke përdorur fuqinë breshërisë. Ata godasin më shumë se 100 herë. Kjo i bën këto atentate veçanërisht të vështira për t'u parandaluar, duke shkaktuar gjithashtu dëme të mëdha dhe shpesh duke lënë pas viktima të pafajshme. Përdorimi i breshërisë është një metodë shumë efikase pasi siguron që të gjithë pjesëtarët e grupit të kenë mundësinë të godasin objektivin nëse ai ishte në lëvizje ose për të siguruar se objektivi goditet me një numër të konsiderueshëm plumash në distancë të shkurtër. Përdorimi i Kalashnikovit dhe i metodës së breshërisë është një nga arsyet pse këto krime janë të dhunshme dhe të vështira për t'u ndalur. Kalashnikovi është një armë me fuqinë për të shkaktuar dëme të mëdha dhe breshëria që lëshohet prej saj ka një shkatrim masiv. Plumbat për shkak të fuqisë së armës shpesh mund godasin shumë individ në një kohë të shkurtër, gjë që i bën këto sulme veçanërisht rrezikshme dhe vdekjeprurëse. Për këtë lloj krimesh ka një pasojë tjetër, atë të rrezikut për jetën e pafajshme që ndodhen në afërsi të sulmit. Në shumicën e rasteve atentatet me breshëri janë të paparashikueshme dhe shkatruese, duke i dhënë mundësi kriminalëve të arrijnë qëllimin pa patur nevojë të shënjestrojnë individët me saktësi. Numri i pafajshmëve të vdekur është rritur shumë. Shqipëria ka shpëtuar nga dy vrasës me pagesë, që të dy u bën të penduar të drejtësisë. Por midis tyre ka një dallim të jashtëzakonshëm. E bëhet fjalë për Julian Sinanaj dhe Nureddin Dumani. I pari qëllonte me të dyja duart në mënyrën më precize. I dyti, thjesht përdorte kokainë përpara çdo ekzekutimi. Merrte persona të tjerë me vete dhe në fakt as ai nuk mund ta di se sa persona mund të ketë vrarë. Në Shqipëri, dy persona të njohur për krime të tmerrshme dhe për përfshirje në vrasje me pagesë janë Julian Sinanaj dhe Nureddin Dumani. Të dy këta individ kanë krijuar një emër të frikshëm në fushën e kriminalitetit, por përdornin metoda të ndryshme për të realizuar qëllimet e tyre të dhunshme. Ndryshimi mes tyre ka të bëjë me natyrën e krimeve që kryejnë, teknikat që përdorin dhe më e rëndësishmja nivelin e rrezikshmërisë që përfaqësojnë për ata që janë në shënjestër. Julian Sinanaj është i njohur për aftësinë e tij të jashtëzakonshme si vrasës me pagesë, duke përdorur metodën e qitjes me saktësi ushtarake dhe shpesh eksploziv për të realizuar atentate. Sinanaj është i veçantë për një aftësi të pashoqe për përdorimin e armëve dhe strategjinë që përdor gjatë sulmeve, duke qelluar me precizitet dhe duke goditur objektivin. Kjo qasje është shumë e rrezikshme,
sepse kërkon një aftësi të lartë ushtarake dhe kontrollit të sakt të armës. Julian Sinana i ka arritur të qelloj me saktësi të pabesueshme, madje edhe me të dyja duart, duke bërë të vështirë që dikush të mbijetojë një atentat i realizuar prej tij. Saktësia u provua në poligon edhe nga grupi hetimor. Aktualisht vazhdon të vuajë dënimin me 28 vjet heqje lirie. Nga ana tjetër, Nureddin Dumani është një tjetër figurë kriminale që është bërë i njohur për vrasjet masive me Kalashnikov. Dhe ai është pjesë e grupeve kriminale që përdorin metoda të dhunshme dhe të koordinuara për të realizuar atentat. Dumani dhe grupi i tij shpesh kryejnë përgjigje kolektive, ku 3 ose 4 persona janë të armatosur me Kalashnikov dhe ekzekutojnë viktimën me breshëri plumbash. Kjo lloj metode është më e dhunshmja dhe më e rrezikshmja për çdo individ që ndodhet në afërsitë të objektivit, për shkak të shumë frishtësisë së plumbave që është më vështirë të shmangen dhe shpesh përfundon me viktimat pafajshme. Ata që janë përfshirë në këtë lloj krimi kanë mundësinë që të godasin objektivin pa nevojë për të qenë shumë të saktë, duke mbushur atë me një sasi të madhe plumbash. Grupi Nureddin Dumanit është më i dhunshëm dhe i pasigurt, pasi nuk kërkon qëllim të saktë, por shkatrim të gjithanshëm. Kjo rrit mundësinë për një atentat të përfundojë me viktima të shumta dhe të shkaktojë panik të gjerë. Nëse e krahasojmë të dy individët, rreziku Julian Sinanait është më preciz dhe fatal, në kuptimin që ka një qëllim të drejtpërdrejtë dhe shumë të saktë. Ai ka shumë mundësi të eliminojë viktimën pa shkaktuar dëme të tjera. Dumani dhe grupet që përdorin Kalashnikov janë të dhunshëm dhe të vështirë për t'u parashikuar. Rreziku nga Sinanai është i përsosur dhe i matshëm. Rreziku nga Dumani është kolektiv dhe i paparashikueshëm. Të dy është fatja në burg, edhe pse të penduar të drejtësisë. A ka forca speciale të ushtrisë ose të policisë që mund të përdoren me pagesë për të kryer ekzekutime në Shqipëri? Ka shumë dyshime. Edhe ne do ngrejmë një të tillë. Dhe i përket një vrasje të ndodhur 4 vite më parë në qytetin e Vlorës. Mënyra e ekzekutimit të çon në dyshimin e plot se kishin një përgatitje të mëparshme ushtarake ose policore. Por dyshimet shtohen se dhe ish efektiv të Renias janë arrestuar në kohë të ndryshme sepse kanë patur në automjetin e tyre pushk sniper të bëra gati për të kryer ekzekutime. Në Shqipëri ka patur disa raste kur ish ushtarak dhe ish antar të forcave speciale kanë qenë të dyshuar për përfshirje në vrasje me pagesë, duke përdorur sniper, armë që janë të njohura për saktësitë e tyre në distanca të largëta. Në një vend ku krimi i organizuar gëlon, ka qenë një problem i madh për shumë vite që këta ish antar të forcave speciale të përfshihen në atentate me sniper. Këta individ që janë pak në fakt kanë trajnime të thella dhe janë të aftë në përdorimin e armëve të rrezikshme dhe të avancuara. Ata mund të përdorin aftësinë e tyre për të realizuar vrasje të planifikuara me një saktësi të lartë. Për fat keq, në disa raste të tilla janë kapur individ që kanë qenë pjesë e ushtrisë apo Renias, që kanë qenë të dyshuar. Gjithsesi, nuk është vërtetuar asnjëherë se ata kanë qenë pjesë e ndonjë antetati. Të paktën, nuk ka qenë kurrë e provuar. Nëse ka një vrasje që mendohet se autorët mund të ishin me përgatitje ushtarake, mund të jetë kjo në Vlorë, vrasja e Bledar Birçaj. Ngjarja e rëndë ndodhi në vendin e quajtur Bishti i Kaldrëmit. 38 vjeçari vjet në shenjestrën e dy personave të armatosur që nga mënyra e vendosjes në qitje duket sikur kanë një përgatitje të fortë ushtarak. Siç duket edhe nga video, armët janë të sinkronizuar aq perfekt sa asnjë prej plumbave nuk prek në ndonjë pjesë tjetër të automjet, ku ndodhen edhe dy persona të tjerë. Brenda ndodhe dhe një oficeri i policisë së Vlorës, dalja e të cilit nga automjeti në një moment i bën vrasësit të tërhiqen. Por ata nuk i kundër përgjigjen atij me zjarr, duket që janë me pagesë. Ai nuk është në shenjestër. Një prej qitësve në momentin e daljes së pasagjerit hedh automatikun në tokë, i cili ngec dhe vë dorën në brezë për të nxjerrë pistoletën. Refleks ushtarak në stërvitje të mirëfillt. Por fakti që pasagjeri largohet me vrap nga vendngjarja i bën dy vrasësit të hipin në automjet dhe të largohen nga vendngjarja. Kjo vrasje në Vlorë është e rëndë dhe tronditi qytetin pasi u krye në mes të ditës. Bledar Birçaj u qëllua në lagjen Hajro Çakëri. Pasi u qëllua disa herë, u transportua me urgjencë drejt spitalit, por kishte marrë aq shumë plagë sa nuk mundi dot të hynte në një ndërhyrje mjekësore. Birçaj ishte duke udhëtuar me dy të tjerë,
të cilët nuk u prekën nga sulmi, ndërsa vetë mori 7 goditje. Autorët, dyqitës dhe një drejtues mjeti pasi largohen nga vendngjarja, nuk u siguruan nëse ai kishte humbur jetën apo jo. Duket që ishin të sigurt. Pasi bëri kontroll të zonës, policia arriti të siguroi këtë kamera që po shihnin. Vetë Birça kishte qenë më parë jetuar për vrasje, por për prokurorinë lokale nuk ishin gjetur dot provat mjaftueshme për ta lënë atë në burg. Autorët e dogjën automjetin e tyre. Hetimi tregoi se mund të ishin futur më pas në ndonjë prej shtëpive në fshatrat në afërsi të Vlorës. E me që mbetemi te Kërenia, kjo e fundit është forca më e specializuar, forca elit, pa cilin Shqipëria nuk do të siguronte atë rend dhe siguri publike. Ata në fakt kanë kryer vrasje nga distanca shumë më të mëdhaja se ato që rrëfyem deri tani. Por janë vrasje të justifikuara, vrasje në përputhje me ligjin. Dhe të gjitha janë qoftë 200 ose 300 metra në largësi. Jo më kot, janë forcat më të mira që ne kemi. Forcat speciale Renea është një nga njësitë më të rëndësishme dhe të fuqishme të policisë në Shqipëri, e cila ka për detyrë të ndërhyjë në situata të rrezikshme dhe shumë të ndërlikuara, ku kriminalët janë të armatosur dhe paraqesin një kërcënim serioz për jetën e qytetarëve dhe forcave të rendit. Renea ka një detyrë të veçantë për garantimin e rendit të sigurisë. Në operacionet e Reneas janë kryer dhe vrasje në distancë, e cila ka ndodhur kur individet kanë shpërfillur autoritetin dhe kanë paraqitur kërcënime të menjëhershme për jetën e oficerëve të rendit ose qytetarëve të pafajshëm. Në këtë rast, përdorimi i armëve të shërbimit për të eliminuar kërcënimin e drejtpërdrejt ka qenë i nevojshëm dhe i justifikuar ligjërisht, por gjithmonë në përputhje me rregullat dhe normat që kanë përcaktuar përdorimin e forcës. Snajperistët e Reneas janë detyruar të kryejnë qitje vdekjeprurse nga 80 deri në 150 metra, sipas kushteve në të cilat janë ndodhur. Për të gjitha vrasjet e tyre janë një vrasje e drejtë dhe kanë ndodhur kur përdorimi i forcës ekstreme ka qenë i domosdoshëm për të shpëtuar jetë, ose kur është e pamundur të parandalohen rreziqe serioze për jetën e njerëzve dhe forca e përdorur ka qenë proporcionale ndaj kërcënimit. Në rastet e Reneas, kur është përdorur një snajper për të eliminuar një individ që ka shpërfillur kërkesën e policisë, ka shpërthyer në aktet kriminale, çdo veprim ka qenë një masë detyrueshme për mbrojtjen e jetës së tyre. Në situata të tilla kur individi dyshuar ka qenë i armatosur dhe ka përdorur armën, përdorimi i snajperave në distancave të mëdha nga 80 deri në 150 metra ka qenë i detyrueshëm. Snajperistët e Reneas janë të trajnuar për të qelluar me saktësi nga këto distanca dhe kur mund të jetë veçanërisht i nevojshëm kur kriminali ndodhet në një pozicion që e bën të pamundur ndërhyrjen direkte të forcave të rendit. Vrasjet në distancë të tyre janë të përgatitura, të planifikuara dhe shpeshherë të detyruara. Por çfarë në fakt e karakterizon një njeri i cili qëllon me pushkë në një distancë e largët? Cila është gjendja e tij emocionale? Si e përllogarit mënyrën e të qëlluarit nga i distancë kaq e madhe? Almanakët e atyre që i studiojnë personat me aftësi të tilla, shprehen se janë gjithmonë me vetbesim, kanë gjithmonë durim dhe qëndrojnë në vendet e tyre për një kohë të gjatë. Një qitës ushtarak është i trajnuar për të realizuar qëllime të sakta në distancat mëdha, shpesh duke përdorur armë të veçanta si snajperët dhe duke punuar në kushtet vështira. Përveç aftësive teknike dhe fizike, një snajperist duhet ketë në gjendje të veçantë emocionale dhe psikologjike për të përshtatur me natyrën e profesionit rrezikshëm dhe të ngarkuar emocionalisht. Për ajo për cilin po flisnim, është pikërisht për autorët e ngjarjeve kriminale në Shqipëri që kanë kryer qitje me distancat largëta. Askush nuk i ka kapur, ndërsa shpesh thashë themet zën vend në të gjithë historikun. Qicit në distancat largëta janë jashtëzakonisht të përqendruar dhe kanë aftësi të qëndrojnë të qetë edhe në situatat më të stresuara. Shpesh qëllojnë nga pozita të fshehura dhe mund të kalojnë orë të tëra në pritje të momentit të duhur për të qelluar. Ky niveli përqendrimit
kërkon një gjendje emocionale të balancuar dhe një aftësi për të menaxhuar stresin. Një qitës duhet ketë një nivel të lartë kontrollit të emocioneve, sepse çdo lëvizje apo reagim impulsiv mund t'i prish mundësinë për të qelluar. Në shumë raste ata ndodhen në situata ku duhet të mbajnë qetësi edhe kur ndodhen në rrezik ose kur presioni është i lartë. Të kesh aftësi për të menaxhuar frikën dhe ankthin është thelpsore për suksesin e një qitësi të tillë. Një pjesë e madhe e tyre qëndrojnë vetëm, janë emocionalisht të vetmuar dhe kanë një aftësi për të qëndruar pa shumë ndër veprime sociale. Një qitës e mendon veten në vend të Zotit për marrjen e vendimeve të jetës dhe vdekjes, siç është se kur dhe kush do të qellohet. Kjo kërkon një nivel të lartë të përgjegjësisë dhe një gjendje emocionale të fortë, sepse këto vendime kanë pasuja të mëdha. Shpesh snajperistët e specializuar në botë marrin me vete trauma të rënda. Çuditërisht, vrasësit në Shqipëri nuk e kanë një të tillë. Kjo tregon se ata rrjedhin nga jetesa me probleme shumë të rënda. Një aspekt emocional dhe moral që mund të karakterizojë këta vrasës është nevoja për të balancuar ndjenjat e empatisë dhe moralitetit. Në disa raste ata mund të qellojnë individ që nuk i kanë parë kurrë në jetë dhe thjesht e kryejnë vrasjen për para. Kjo mund të krijojë dilema morale dhe emocionale, por vetëm kur punon për shtetin dhe jo për grupet kriminale. Një qitës duhet të ketë besim të madh në aftësinë e tij për të përballur situata të rrezikshme për të arritur qëllimet e tij me saktësi. Ky vetbesim është jetik për të qëndruar i fokusuar dhe për të çmangur dyshimet që mund të pengojnë shënjestrën. Rekordi i të qelluarit në distancë mbahet nga një snajperist kanadez i forcave ushtarake. 3.5 kilometra. Është një rekord që mbase nuk ka për të thyer kurrë në botë. Por gjithsesi, ai ekzekutoi një terrorist në Irak. Ishte një vrasje e justifikuar. Chris Kyle është snajperisti më i njohur i ushtrisë së marinës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe u konsiderua një nga snajperistët më të suksesshëm në historinë e SBA-s. Ai shërbeu 4 misione në luftën e Irakut dhe ka patur 160 vrasje të konfirmuara. Për këtë, ai ka marrë shumë dekorata, përfshirë Silver Star, 3 medalje të yjeve të bronzë me simbole për guxim dhe disa medalje të tjera për shërbim, meritash dhe heroizëm. Në vitin 2009, Kyle shpallet i lirë nga ushtria e SBA-s dhe pas daljes në pension botoi autobiografinë e tij American Sniper, që u bë bestseller dhe që hapi diskutime të gjëra rreth jetës dhe karrierës së tij si snajperist. Fatkeqësisht u vra më 2 shkurt 2013 nga Eddie Ray Ruth, një ish ushtar i Marinës, në një incident tragjik në një fushë grumbullimi të armëve. Ruth ishte një marinës që vuante pasojat e rënda të traumës së luftës. Chris Kyle, gjatë shërbimit të tij si snajperist, ka bërë disa qëllime me distancat jashtëzakonshme, por një prej të dhënave më të njohura është se ai ka qelluar dhe ka vrarë një objektiv në 2100 yard, rreth 1900 metra, gjatë luftës në Irak. Kjo ka qenë një nga distancat më të largëta për cilat është raportuar publikisht dhe është shfaqur në disa media dhe autobiografinë e tij American Sniper. Kyle përmend se ka përdorur një snajper McMillan TAC-338, një armë shumë precize dhe fuqishme për të realizuar këtë qëllim në kushte të vështira luftarake. Por një tjetër snajperist britanik, Craig Harrison, mban rekordin për qëllimin më të gjatë të konfirmuar nga një snajperist në luftë për një periudhë të gjatë nga 2009 deri në 2017, me një distancë prej 2470 metrash ose 2700 yardësh. Ky qëllim historik u realizua në nëntor 2009 në provincën e Helmandit, Afganistan, kur Harrison, një snajperist i ushtrisë britanike, qëlloi dy taleban që ishin në një pozicion mbështetje me mitraloz. Ai përdori një armë shumë precize dhe të fuqishme për distanca të gjata. Mirpo vetë snajperisti e shpjegoi në këtë mënyrë goditjen e tij. Kushtet ishin të përshtatshme me qëllim të saktë pa erë, shikueshmëri të qartë dhe temperaturë të moderuar, faktor këta që e ndihmuan për të arritur në një distancë kaq të jashtëzakonshme. Pas realizimit të këtyre goditjeve, një helikopter Apache që fluturoi në zonën e misionit përdori një matës lazer për të verifikuar distancën e qëllimit, duke e konfirmuar rekordin. Ky ishte një moment i jashtëzakonshëm, pasi snajperistët në përgjithësi zakonisht operojnë në distanca më të shkurtra për të garantuar qëllime të sakta dhe arritja Harrison për të goditur një distancë të tillë ishte një realizim teknik dhe mbreslënës. Ndërsa në vitin 2017, gjatë një operacioni në Irak, Robert Gallagher, një ushtarak kanadez, arriti të eliminoi një objektiv në një distancë prej 3.520 metrash. Robert Gallagher
është pjesë e forcave të armatosura të Kanadas dhe rekordi i tij nuk ka për t'u thyer për shumë vite, mendojnë specialistët. Ai përdori një MacMillan TAC-50, një sniper që është i njohur për kapacitetin e tij të saktë dhe fuqinë në distanca të gjata. Ky rekord ishte verifikuar nga ushtarët që ishin pranishëm gjatë operacionit dhe më pas u konfirmua një matës lazer i përdorur nga helikopterët Apache, i cili mat distancën e qëllimit pas goditjes. Çdo vend në botë, edhe Shqipëria gjithashtu, gjithmonë është e qetë, sepse njerëzit që qëllojnë nga distancat më të largëta i përkasin gjithmonë anën së mirë. Ata janë ushtarak dhe janë policë. Dhe çdo veprim e kanë të justifikuar dhe të ligjshëm. Por vendi ynë po përballet gjithmonë e më shumë me këtë problematikë. Të atyre që nuk qëllojnë në këto distanca të largëta, por që gjithsesi për Shqipërinë mbeten një shqetësim i madh. Dikur ishin pak, por tani po rriten gjithmonë e më shumë. Policia duhet të veprojë që të mos kemi më si ajo që ndodhi në Tiranë. Një vrasje kaq perfekte. Se si mund t'i gjejë dhe si t'i arrestojë këta persona, është çështja e saj. Natën e mirë dhe paçi.